Nesër do të zgjidhet kryetari i Komitetit Musliman Shqiptar. Si është procesi i zgjedhjes? Pra si funksionon? Pastaj do ndalemi edhe tek shqetësimet tuaja. Nesër kryetari i Komitetit Musliman zgjidhet nga Këshilli i Përgjithshëm i Komitetit Musliman, i cili është organi më i lartë i Komitetit Musliman, pra funksionon, po ta bëjmë krahasimisht, si parlamenti. Po, antartët e kush i zgjedh? Antartë e Këshillit Përgjithshëm, gjysma e tyre janë të emëruar nga kryetari i Komitetit Musliman, të cilët janë myftit dhe kryesia, jo thjesht nga kryetari, po nga kryesia, të emëruar, dhe gjysma tjetër janë të zgjedhur nga ato që quajnë xhamatet, nga xhamit, nga këshillat e myftinive, këshillat e myftinive drejt për drejt. Kandidatët kush janë? Kandidatët deri tani kanë dalë përveç Bujar Spahiut, që është vazhdon si kandidatur, kanë dalë edhe dy kandidatura të tjera. Është një nga cili njihet gjithashtu si gylenist, nga kjo sekt organizata Gylen, i cili quhet Emirjon Vathaj. Ai është mufti i Beratit. Ky mufti është kërkuar prej më tepër se një vit nga besimtarët e Beratit që... Po, e kemi ndjekur, e kam protestuar, ma dje. Kam protestuar dhe janë larguar nga xhamia kura i ka filluar të falet dhe nuk shkon as njeri të kajo xhami që është aje, ishtë totalisht izoluar dhe kur bëhen evenimentet ose festat e Komunitetit Musliman Berat, aji nuk është asiftuar në... Kur bëhet falja Komunitetit Musliman, as nuk është prezent atje. Pra është totalisht izoluar. Me gjitha të kanë vënë si kandidat për kryetarin e Komitetit Musliman. Zotëri Rabi.